Merr fund epoka e radhëve të gjata dhe shpenzimeve të tepërta për pagesën e taksave. Tashmë bizneset do të paguajnë tatimet ndaj shtetit në rrugë elektronike. Kjo fal një marrëveshje të nënshkruar mes Ministrisë Shqiptare të Financave dhe qeverisë austriake për financimin e projektit për taksimin elektronik. Ministri i Financave Ridvan Bode tha se fal këtij projekti do të bëhet e mundur mbledhja më eficiente të ardhurave dhe do të evitohet korrupsioni. Ky projekt që nënkupton implementimin e taksimit elektronik në të gjithë sistemin tatimor në Shqipëri, do të mundësoj që implementimin e këtyre standardeve dhe parashikimeve në kuadrin ton ligjor. Në kuadrin e këtij projekti ne synojmë zëvendësimin e sistemit aktual dhe në sistemeve që përdorim aktualisht në administratën tatimore. Ndërsa ambasadori i Austrisë në Shqipëri, Florian Raungin, tha se marrëveshje të tilla do të vijojnë edhe në fusha të tjera, veçanërisht në sektorin e shëndetësisë. Me këtë modernizimin të sistemit të taksave, Shqipëria do të shkon edhe një hap më tutje për modernizimin e shtetit, por edhe në rrugën integrimit evropian. Shuma e financimit që akordohet nga qeveria austriake nëpërmjet një kredie të butë është në vlerën e 10.312.000 euro.